Bashkimi zbulon arsyet e ndarjes me Alvisën. Kur dolëm jashtë, gjërat ndryshuan. Alvisa dhe Bashkimi dolën çift nga emisioni dashurisë, por historia e tyre nuk zgjati shumë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai u rikthye në emisionin e Prime duke zbuluar arsyen e ndarjes. E kam thënë që dua ta njohë jashtë, të njohësh dikë pas ekranit është ndryshe. Ne menduam të dalim jashtë dhe ta provojmë, por ja që jo çdo njeri që pëlqen dhe ka ndjesi për të është i duhur i për jetën. Nuk ndodhi kështu, sa isha këtu ndoshta veproja më shumë ndjenja se sa me logjik. Kur dolëm jashtë, kishim më shumë logjik. Këtu haron se ke dhe një jetë jashtë, i analizova disa gjëra. Ndarja ishte paqësore se kam komunikuar, jemi takuar, kemi biseduar, që më mirë herët se sa vonë. Shumë njerëz kanë thënë se është skenar, ndërsa për mua ishte thjesht të ishte skenar. Ndërsa për mua ishte më e thjeshtë që të postoja një skenar, se sa të postoja një herë në dy javë e të bëja i jetën time, siç njerëzit kanë dashur. A i tha se dy ditë pas ndarjes ka pasur disa bisteda me Alvisën dhe kaq, shqyr që jemi të rritur dhe kemi kuptuar që kur nuk shkon, ka thënë ai. Ndër të tjera, Bashkimi Rofeu se ende nuk ka vendosur të udhëtoj për në Amerikë apo të qëndroj në Shqipëri ose Kosovë.